Shkojmë në Elbasan tek Aldo Kozarja. Në këto moment, Aldo, të përshëndes. Tani më dëgjon, besoj. Je tek shërbimi sëmundjeve të brendshme. Gjithë godina është e rrethuar. Më thuaj arsyen, të lutem. Është spitali COVID që prej disa ditësh ka filluar të funksionojë edhe në Elbasan. Në cilin në fakt pas krave të fëmijë në një nga katet dhe katin e dytë në një pjesë është adoptuar në spital COVID, ndërsa në dy pavionet të tjera është reparti i sëmundjeve të syve dhe reparti i ORL-s, të cilat janë pjesë e specialiteteve që ofron si shërbim qendra spitalore Xhafer Kongoli në Elbasan. Por të kthyer tek situata e COVID-19 në qytetin e Elbasanit, mund t'ju konfirmoj, ndonëse jo zyrtarisht, sepse detyria e spitalit e Elbasanit e ka shumë të vështirë të gjejë format e komunikimit me ne mediat, të cilat në fakt jemi të vetmet në këtë luftë të cilën Shqipëria për një viti është duke e luftuar. Aktualisht 26 persona janë duke marrë ndihmën në repartin COVID tashmë në qytetin e Elbasanit. Për të kthyer tek transmetimi, që ndoqëm pak më parë nëpërmjet të kryeministit, ministrit të shëndetësisë, sportit dhe drejtoresës së IShP-s Silva Bino, unë mund t'ju gjej një paralele. Në Elbasan procesi i vaksinimit është ndalur sepse nuk ka vaksina. 300 vaksina që ishin programuar për t'u kryer apo injektuar tek personat të cilët ushtrojnë aktivitetin si mjek apo infermier pranë qendrës spitalore, tashmë ky grup vaksinash ka përfunduar dhe sigurisht me mbërritjen e vaksinave të tjera mbrëmjen e djeshme, besoj se edhe në Elbasan do të ketë furnizime që ky proces të mos ndalet, por të vijoj me marrjen e dozës nga ana e specialistëve të mjek apo mjekve në të gjithë qarkun e Elbasanit apo qendra shëndetësore. Që nuk janë plotësuar akoma apo jo? Numër të madh përse i përket Elbasanit. Nuk janë plotësuar akoma bluzat e bardha të vaksinuar në Elbasan. Sepse ka një numër të absolutisht u vijua me librazhin pas Elbasanit, me spitalin e Librazhit, por edhe të Prenjasit dhe deri këtu me sa kam informacion, ky proces ka mbetur pezull për shkak të mungesës së vaksinave, të cilat normalisht kur erdhën në Elbasan rreth një javë gjysmë më parë kishim rreth 300 vaksina, nga të cilat 158 u injektuan me një herë brenda 24 orëve, ndërsa pjesa tjetër në ditët në vijim pasi i Mirë, kemi shkputjet lidhjes me Aldo Kozarën, gazetarin tonë të Elbasanit. Është e qartë, 300 vaksina kanë mbritur në Elbasan për qarkun dhe bëhet fjalë vetëm për vaksinimin e bluzave të bardha. Nuk është mbyllur faza e parë, pra marrja e dozës së parë për të gjithë bluzat e bardha të qarkut të Elbasanit. Me sa duket, ndarja e dozave bëhet sipas qarqeve, sipas qyteteve, ndërsa në Durrës, në Tiranë apo në Shkodër tashmë vaksinohen të moshuarit. Elbasani nuk ka mbyllur ende procesin e vaksinimit për bluzat e bardha dhe për punonjësit e spitaleve dhe të qendrave shëndetësore. Dua sjell edhe një herë në vëmendje se Elbasani ka regjistruar 24 raste të reja në 24 orët e fundit. Shërbimi sëmundjeve të brendshme është kthyer në spital COVID, një pjesë e tij, dhe më është rikthyer Aldo Kozarja në lidhje të drejtë për drejtë. Aldo, për ta mbyllur, edhe një përshkrim të situatës sa i takon infektimeve, të lutem, sepse kjo e vaksinave është e qartë. Është paradoks me ndoshtë se Librazhi ka 39 raste, Peqini mbi 35, ndërsa Elbasani 24. Gjithsesi, kam dyshimet e mia se në këtë qytet nuk po veprohet si duhet për sa i përket marrjes së tamponit. Megjithatë, unë në orët në vijim do ta ndjek këtë proces dhe sigurisht për të gjithë teleshikuesit e ABC-s do të sjell materiale dhe detaje për sa i përket pse ky numër kaq i vogël i infektimesh në Elbasan, duke pasur parasysh që Covidi, jo vetëm në Elbasan, por në mbarë Shqipërinë, është ulur komkryq në çdo ambient. Megjithatë, në orën e vijim do të kemi detaje për sa i përket kësaj situate. Ndërsa për sa i përket rasteve që kanë ndryuar jetë për fatin e keq në Elbasan, ministria ditën e sotme duhet në fakt të raportojë dy vdekje, një 19 vjeçar dhe një 47 vjeçar, të cilët në orët e para të mëngjesit, rreth orës 8 e pak minuta, kanë ndryuar jetë në spitalet COVID-1 dhe COVID-2. Jo në Elbasan, sepse në Elbasan
Unë e kam thënë dhe më parë gjatë raportimeve së bashku, drejt për drejt nga spitali pas krahëve të mi, se në Elbasan raset mund mbahen deri tek reanimacioni, pra terapia intensive, sepse për t'i vendosur në intubim këtu, në këtë spital, në këtë pavion COVID, është krejtësisht e pamundur, siç më kanë konfirmuar jashtë kamerës, mjekët reanimator, të cilët janë përgjegjësit e vetëm për futjen e pacientëve larg qoftë në intubim pranë spitalit Elbasan. Aldo, falenderoj, faleminderit atëherë edhe për përcjelljen e kësaj situate në Elbasan.